Selam aleikum të dashur shikues. Edhe një natë për nedëve të bekuara të Ramazanit së bashku, por me një temë të re dhe me një të ftuar të ri. Por me shpresën dhe lutin tek Allahu subhanahu wa taala që të shtojmë njohuritë tona dhe ato të na shërbejnë në nënshtrimin tonë ndaj krijuesit dhe në vazhdimsinë e rrugës tonë e cila do të jetë më produktive, më e nënshtruar ndaj Zotit e në fund të dalim fitimtar. Në radhë parë i dëshirojmë se ardhe hoxhës së nderuar Mirësim Maliqi i cili na vije nga Shkupi. Hoxh, mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Lut Allahun xhallahu shanu të shpërblej. Po besoj dhe shpresoj që kohën e gjatë këtij muaji jeni duke kaluar ashtu siç e kalon çdo hoxh në përpjekje për të mësuar të tjerët e për të dhënë një kohë edhe për adhurimet e veta. Uroj. Lut Allahun xhallahu shanu. Hoxhë nderuar, do të fillojmë sonte trajtimin e një teme e cila mendoj se ka një interes të veçantë. Ajo është se ashtu si çdo kush që posedon diçka të veçantë, mundohet dhe përpjeket ta elaboroj se veçantia e saj ka specifika të cilat janë të paarritshme për konkurrentët ose për të tjerët, të cilët synojnë dhe përpjeken që t'i ofrohen në çfarëdo lloj qoftë. Kur flasim për Islamin si fe e vetme e pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Pra shprehja se Islami është fe e vetme e pranuar tek Allahu xhallahu shanuhu, a duhet të ketë diçka e cila e bën pastaj edhe të veçantë, edhe të pa konkurrencë ndaj çdo besimi tjetër? Besoj që ndoshta përgjigjja më thelbësore e pyetjes suaj ka të bëjë pikërisht me një pjesës të pyetjes suaj, domthonë feja vetme e pranuar tek Allahu, dhe besoj që kjo është veçantia më e madhe. Fakti që është feja vetme e pranuar tek Allahu dhe ky nuk është pretendim. Kjo është një vërtet që provohet, dëshmohet, vërtetohet dhe konsiderohet që piknisja e gjithë secilit besimtar në shtjellimet fetare, po edhe në shtimin e bindjes fetare ka të bëjë pikërisht me këtë fakt. Faktin që është feja vetme e pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Jo vetëm tek fetë, realisht edhe tek gjithë çfarë tjetër që ka të bëjë me botkuptime, me ide, me ideologji, ekziston e vërtetë dhe ekziston pretendimi, ekziston e vërtetë dhe ekzistojnë trillet dhe domethënë sejesa. Mirë po është një fakt, zakonisht origjinali është ai që kopiohet dhe jo e kundërta. Në kuptimin që nëse një fe është e vërtetë, atëherë do duhet të analizohet pjesa e veçantë e asaj feje dhe për të parë nëse të tjerët kanë arritë ta imitojnë edhe ta kopjojnë atë. Për shembull, nëse ne pretendojmë edhe ne besojmë bindshëm edhe pa lëkundshëm që Islami është feja vetme e pranuar tek Allahu, tek Zoti i vërtetë, tek Krijuesi i gjithësisë, çka e bën të jetë e vetme e pranuar? Për shembull, i ka dy veçanti. Pra duhet të ketë veçori të cilat e veçojnë, e dallojnë. Por realisht ato veçoritë mund të jenë edhe provat. Kuptimin që gjithë secilin fe, gjithë secilin religjion, gjithë secilin sistem do ta kishim sfiduar nëpërmjet këtyre veçantive për ta parë nëse është fe vetme ose nëse është fe e pranuar ose domethënë një vërtetë e pohueshme. Për shembull, tek çështja e fejes, feja zakonisht është si aksiomatike fakti që është lidhja me Zotin. Dhe nëse lidhja është me Zotin, atëherë a mund të jetë valide lidhja nëse nuk është me monoteizëm. Dhe nëse e konsiderojmë lidhjen me Zotin si faktin më të fuqishëm të fesë, ndërkaq një feje se kemi vështirë t'ja pohojmë monoteizmin, atë rrëdhëmisht e kemi pohuar që është e pavërtetë. Për arsye unë besoj që cili do shtjellim, po cila do qasje mbi fenë, nëse e ka si piknisje çështjen e monoteizmit, çështjen e tauhidit, çështjen e njëjësisë së Allahut, që Zoti është një në hynishmërinë e tij, është një në denjësinë e tij për t'u adhuruar, është një në absolutësinë e emrave dhe cilësive të tij. Edhe pastaj e shohim, a gjojmë këtë veçanti tek fetë të tjera. Për shembull, a mund të pohohet monoteizmi si vlerë dhe veçanti e fesë, dhe rrëdhëmisht i pohohet një fesë fakti që është e vërtetë, nëse ajo ka një filozofi që çon në një fjalë bie, në një besim, në një treshe. Ose për shembull, a mund të pohohet monoteizmi, për shembull, një fesë e cila fjala bie ndërmjet Zotit dhe krijesave ka përcaktuar ndërmjetës
sikur që e mohon hynishmërinë e Zotit që pas kësh nevojë për ndërmjetës, ndihmëtar, përcjellës të lutjeve kështu më radhë. Dhe nëse fakti i tauhidit analizohet si domosdoshmëri për qenë kjo fe vetëm e pranuar tek Allahu, e shet që pjesa më thelbësore e të qenës i veçantë është pikërisht domthonë të qenet e pranuar. Se Zoti nuk pranon diçka që është e pavërtetë. Zoti nuk e pranon diçka që është e padej, sepse Zoti është absolut. Është i denjë dhe rrjedhimisht e pranon atë që është e denjë dhe e përshtatshme për të pranuar. Në këtë rast tauhidi, dhe e dyta që besoj është veçanti si piknisja e kësaj trajtese ka të bëjë me atë që ne besojmë brendshëm, shpëtimi i amshimit. Asnjë fe nuk mund ta garantoj shpëtimin e amshimit përpas Islamit. Dhe rrjedhimisht kjo është fe vetëm e pranuar, sepse nëse do të ishte pranuar një fe tjetër krahas fesë Allahu subhanahu wa taala, i bie që ajo ka gjallë dhe pretendon dhe garanton një shpëtim në amshim. Kështu që përgjigjja është që për qenë një fe e vërtet, për qenë një fe e pranuar, do të ketë veçanti, dhe veçantia si e tauhidit dhe e shpëtimit të ahiretit është një tregues ndoshta më i qartë për ta parë gjë të tillë. Për shembull, nëse i kthehemi filozofëve të vjetër, edhe para ardhjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjejmë që pohimi i monoteizmit si koncept logjik i hynishmërisë së Zotit kështu është i pranishëm tek njerëzit. E as më tepër që Allah e ka bërë të qartë dhe të lehtë të kapshme këtë çështje. Kuptimin që nëse kish pas më shumë se sa një Zot, nuk do të kishte funksionuar kosmosi, për arsye se do të kishin qenë dy urdhër dhënës e kështu me radhë, dhe kur janë dy urdhër dhënës të plotfuqishëm, do të përplaseshin urdha dhe do të shkatërrojë domethënë kozmosi. Dy urdhër dhënës sot nuk po mund të udhëheqin çështjet më të thjeshta. E lërë ndoshta atë të cilën është kur këto dy janë absolut. Asnjëri nuk e nal tjetrin sepse është absolut. Dhe tash nëse ky fakt logjik tregon që do të duhej të ishte vetëm një Zot që sundan, atë do të duhej të ishte vetëm një Zot që adhurohet. Dhe nëse i studiojmë krejt fet, cila është përveç Islamit që adhuron vetëm një Zot. Cila është? Kjo është pyetje sfiduese, besoj që do duhej gjithherë këtu të ishte piknisja e kthimit tek feja e Allahut subhanahu wa taala. Cila është ajo fe që këmbgul që të adhurohet vetëm një Zot. Ti lutemi vetëm një Zotit, ti përkushtohemi vetëm ti, ti jemi devotshëm ndaj tij dhe të mos adhurojmë dikë tjetër. Kështu që padyshim veçantia është karakteristike e Islamit. Në qoftë se ky fillim e trajtimit dhe kjo shenjë e qartë e dallueshmërisë edhe e vërtetësisë së Islamit pothuajse rrezon edhe ato besime të cilat megjithatë mund të kenë një lloj përpjekje të lidhjes me qiellin, por në rrugë të gabuar, atëherë çfarë themi për besime të shumta, të cilat janë me numër bazë disa studimeve thuhet se janë mbi 4000 besime që njerëzit e besojnë, që ato pastaj zbresin deri në gjërat më abnormale ndoshta të besimit. Po flasim për besimin, flasim për Islamin, si fe e cila vetëm ja dham pjesën e parë të atë po themi notën e parë, jo nga aspekti i tifozllëkut, por nga aspekti i vërtetësisë dhe i argumentit. Po flasim për fenë, të zbresim pastaj në rrafshin pak më praktik të asaj që ne besojmë. Megjithatë feja duhet të ketë edhe në aspektin e normave, në aspektin e rregullave, në aspektin e mënyrës së besimit, duhet të ketë një themi një shejtëri, nëse mund të themi, e cila nuk cënohet edhe nuk pranohet që të fut duar dikush tjetër brenda saj. A e posedon Islami këtë, apo ja kalon në dorë njeriut që ai të zgjedh pastaj si ta adhuroj Zotin, me çka të adhuroj Zotin, kur të veproj e kur të mos veproj, apo këto janë të përfunduara, të kryera, dhe neve pastaj kjo, përveç se na lehtëson mënyrën e adhurimit, na vërteton edhe atë se kjo është e kompletuar nga Zoti. Është qartë. Shpesh njerëzit dështojnë në gjetjen e fesë vërtet pikërisht të kjo çështje. Të çështja e veçantisë kuptimin që hulumtojnë tek fetë në pjesën e përbashkët të tyre, jo në pjesën e veçantë të tyre. Në kuptimin që e gjojnë fjalabie për shembull një mirësjellje ose një kod të fëmijësisë së mirë, edhe pastaj i japin të drejtë vetes për të përcaktuar tek fetë si një gamë vlerash, në kuptimin që po shkohet te kjo fe e gjen fëmijësinë e mirë, po shkohet te kjo fe tjetër e gjen ashtu fëmijësinë e mirë. Mirë, po nuk ndonë te pjesa e dallimit, sepse ajo është sfiduese, sepse ajo pastaj kërkon mohim dhe pohim. Sepse ti kur përballesh me të vërtetën, pastaj do të mohosh të pavërtetën dhe ta pohosh të vërtetën. Në këtë rast për shembull,
kulturat e shumta dhe fete pranishme që sapo i zurën në gojët si numër i madh, fjala bie u mungon lidhja me Zotin. Dhe kjo lidhja me Zotin ka të bëjë edhe me shpalljen edhe me kumtesën hyjnore. Në kuptimin që ne jemi shumë të bindur që Islami është kumtesë hyjnore, edhe është proklamat hyjnore. Në kuptimin e pashmangshëm që bëhet fjalë për një shpallje nga Zoti nëpërmjet engjullit që ka ardhur tek i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj është kumtuar e vërteta. Kjo nuk është vetëm një dogmë. Kjo është një vërtetë pa cënueshme në kuptimin që janë ajo moria e madhe e temave të fesë. Ajo është ajo gamë e madhe e vlerave të fesë që nuk mund të vërtetohen vetëm nëpërmjet shpalljes. Dhe rrëdhëmisht për të vërtetuar që burimi është shpallja dhe nuk është diçka tjetër. Këtu ndoshta është edhe sfida më e madhe e fetarisë, gatishmëria për t'u nënshtruar shpalljes. Për arsye veçantia e madhe e Islamit është që atë pjesën themelore, pjesën bazë, pjesën kryesore që Zoti e lyp në ditën e gjykimit nga ana e robit, është pjesë e prerë, e përcaktuar dhe e definuar nga shpallja hyjnore dhe kumtesa profetike e të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Këtë nuk e gjen tek fetë e tjera. Është veçanti e Islamit. Për shembull tek fetë e tjera gjejmë që ndoshta kleri ka të drejta ku i përzihet ato kompetencave të Zotit. Ndërkaq klerit në Islam është vetëm kumtues, asgjë më shumë. Mund të jetë thjeshtësues, mund të jetë që kërkon prova, kërkon thjeshtësime, nuk mund të sjellë diçka të re. Nuk mund të sjellë diçka sipas hamendis së tij, madje këtë se ka pas të drejtë as i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam. As i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk ka folur nga hamendja, por ka folur vetëm në sajt të shpalljes. Dhe kjo veçanti, besoj është krahas të tauhidit, është veçantia tjetër që besoj mund të jetë nga diskutimet e dialogut edhe të shtjellimeve ndërfetare që të dohet ose të përcaktohet kufiri i dallimit ndërmjet nesh dhe të tjerëve. Do thotë ne me të tjerët jetojmë edhe bashkëjetojmë sipas normave që ne ka përcaktuar Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, tek pohimi së vërtetës dhe tek mohimi i të pavërtetës, ne jemi shumë këmbgulës që ekziston një kufi ku është tejkaluar nga ana e tyre dhe ne nuk guxojmë të tejkalojmë. Është kufini i hyjnorës. Do thotë hynishmëria e Zotit bën që këtë krijesë që ka krijuar njeriu të ketë shpallur sistemin, të ketë shpallur normat, të ketë shpallur kodin, dhe rrjedhimisht Islami e ka këtë veçanti. Nuk është sajesë njerëzore, nuk është mendim i përpunuar nga njerëzit, nuk është mendim nga mendimtarët ose nga eruditët, po është thjesht shpallje prej Zotit. Për arsye, një term që shpesh ndoshta përdoret, po besoj që duhet të denoncohet, përdoret shpesh termi mendimi islam. E që megjithatë ka ardhur në periudha të caktuara kohore si rrethon ku ka pas përplasje me mendime të tjera, të majta, të djathta e kështu me radhë, ideologjike dhe e kanë parë si domosdoshmëri për ta plasuar edhe mendimin islam. Realisht mund të ketë mendim musliman ose mendim të mendimtarëve musliman. Mirë po ta quajmë mendim islam, sikur po e zhveshmi nga shpallja, si po e quajmë të thotë përpunim njerëzor. Një produkt i joni. Një produkt i joni. Dhe sikur e barazojmë Islamin me të tjerët. Dhe kjo është gabim. Ne jemi këmbgulës, Islami është do thotë kryekëpo të shpallje. Po e përmendën diçka shumë interesante, mendoj po duhet të ndalem pak tek ajo sepse ndokush që mund na përcjell tani dhe mund ta sheh këtë bashkëbisedim që jemi duke bë nga i pangarkuar, por thjesht që të nxjerr diçka e cila në fund do t'i bëj dobi. A nuk është një argument shtesë zhveshja e klerit, nëse më të themi, ose meqense kleri është si emërtim nuk është shumë ndoshta i përshtatshëm, por e barzëve të fesë, e thirrësve, e hoxhallarëve, dietarëve, zhveshja e tyre e qëllimshme nga kompetencat për të sjellë diçka ose për të ndryshuar diçka. Pra ne në një farë forme po e varfrojmë veten në raport me masën, sepse po i zhveshim disa kompetenca të cilat megjithatë do të na kishin shërbyer. A është kjo një argument shtesë se ata cilët janë barzë real të kësaj feje, ata edhe përmes këtij argumenti e dëshmojnë se janë vetëm përcjellësit e saj, e asese nuk janë poseduesit e saj në aspektin e autoritetit i cili do të mund të ndryshojë. Shiko, realisht unë besoj që nëse njerëzit e kanë si piknisje kthimin tek feja dëshirën e tyre për t'u ofruar Zotit, kjo është e vërtetë sapo bëuar nga ana juaj, e sforcon këtë domethënie. Domethënë je i mirëseardhur se je duke u kthyer tek Zoti dhe jo tek kumtarët. Njerëzit e fesë ose hoxhallarët ose kleri mund të jenë kumtar në kuptimin e misionit që kanë përfshirë, por nuk janë do thotë njerëz të cilët kanë diçka më shumë se të tjerët në këtë domethënie.
Mirë, po kjo e shton edhe një domethënie tjetër. Sikur se është ajo biseda e Abu Sufjanit, kur kur pyetet nga ana e Herakliut, që transmeton pasi që e pranon Islamin, që është pyetur do thotë a trashëgon ndonjë mbretëni apo e ka pasur do thotë dikë pe parë të tij mbret e kështu me radhë. Për ta zhvesh proklamatën hinore nga interesat e tokës. Për të pasur që është do thotë ajo dashamirësia më e madhe që ne mundojmë njerëzit të bim tek shkaku i fitimit të shpërblimit edhe shpëtimit edhe amshimit do thotë që Allahu Azza wa Jalla ka premtuar për besimtarët. Domthonë nuk ka të bëjë me një treg të kësaj bote. Dhe besoj që është një tendencë, ndoshta në vendet e tona nuk e di sa mund ta konstatoj, po gjetiu është që shpesh kur duan disa qarqe ta sulmojnë fenë ose ta sulmojnë diskursin fetar, gjejnë si shkas ta sulmojnë diskursin e fukahave ose të hoxhallarëve ose të dietarëve, sikur të thonë nuk kemi probleme me fenë, po kemi probleme me bartësit. Por realisht ai ka probleme vetë fenë dhe jo me bartësit dhe mundohet pastaj ta justifikoj ikjen e tij nga Zoti si ikje nga individët që po e kumtojnë. Realisht kjo besoj është një shans shumë e mirë për të reflektuar këtë çështje që kthimi i tyre tek Zoti është kthim tek Zoti. Dhe afrimi i tyre me Zotin është interes i tyre. Dhe fitimi i shpërblimit është i pandërmjetësuar. Do thotë do të kthehesh, do të pendohesh, do të pranohet pendimi, do ta gjesh shpëtimin tek Allahu dhe ti do të fitosh. Absolutisht do thotë nuk është do thotë tregtia dikujt tjetër, ndonse ne kemi tregtinë e shpërblimeve të amshimit, mirë po jo do thotë diçka të interesit të kësaj dynjaje. Lajësh kjo pjesë ndoshta do të më kesh intriguar të thellom shumë më shumë për shkak të praktikës për dëshmerisë, për shkak të keqkuptimeve të shumta që dalin si rezultat i deformimeve të kuptimeve këtë çështje, megjithatë ndoshta për shkak të kohës do dalte një çështje tjetër. Ajo është se një fe ndoshta për të qenë fe, për të qenë fe e pranuar, për të qenë fe e vetme madje e pranuar, nuk mund të jetë fe gjysmake. Fe e cila gjen përgjigje për çështjet e besimit, po nuk gjen përgjigje për çështjet e adhurimit, ose kundërta të ofron një grumbull të adhurimeve e të lënë mangu në pyetjet thelbësore të besimit, ose të rregullojnë edhe disa çështje të adhurimeve, por të lënë mangu në çështjet e organizimit të jetës sociale kështu me radhë. Islami i përmbledh të gjitha këto, a ka diçka që njeriu i duhet në jetën e kësaj bote, pra ta jetoj jetën e tij dinjitetshëm, lumtur, qetë, por edhe të dal fitimtar nesër para Zotit. Unë besoj që kjo ndoshta na kthen edhe tek diskutimi më themelor i kësaj trajtese. Çka është feja? Pa u përgjigj çka është Islami. Sepse realisht në shumë të rasteve ndoshta ardha deri tek definicionet e plota e thjeshton pastaj do thotë përgjigjen. Kryesisht nëse i qasemi feve të tjera, e gjojmë që kryesisht feja është besim dhe jo më shumë. Dhe për këtë arsye njerëzit nuk kanë ndoshta një ngjyrosje të fuqishme me fetë. Për arsye se besimi është një kënd i jetës, por nuk është gjithçka. Dhe për këtë arsye do thotë gjojmë që ndoshta në aspektin e përgjigjes së fjalëve, si fjala besim, fe, kështu, ka të bëjë vetëm me aspektin do thotë e besimit dhe jo diçka tjetër. Për arsye ka disa nga autorë bashkëkohor që për shembull nuk pranojnë të quhet Islami religjion, në kuptimin që nuk është religjion, është më shumë se sa kaq, është sistem, është kod, është vlerë e shpirtit, është vlerë e jetës e kështu me radhë. Po ndoshta e kam konsideruar që kjo është një pyetje që të lyp një trajtesë më të gjerë. Mirë po do të mjaftonte. Secila prej tyre po mundohem të. Po, gjithsesi. Do të mjaftonte dhe sidomos për ata që i përmendët më herët studiuesit e pangarkuar, studiuesit objektiv, gjithsesi ti referohet cilës do literaturë të vjetër islame, nuk po them literaturës bashkëkohore, po cilës do ka literatura klasike, e sidomos ato që kanë të bëjnë me dispozitat e fesë e kështu me radhë. Lëre të jap një shëkim për vetëm kapitujt e fesë. Për shembull, le të hyjnë në librat e fikut, fjalabie, që realisht shumë kultura bashkëkohore dhe civilizime bashkëkohore, madje edhe nenët edhe ndoshta edhe disa aspekte të mirë organizimit të tyre politik i kanë orientuar në bazë të disa provave paraprake të fikut të muslimanëve, dhe le ta shoh se si radhitet fjalabie kapitujt e doktrinës, kapitujt e adhurimit, kapitujt e
do të thotë renditjes së jetës njerëzore dhe të raporteve reciproke ndërmjet njerëzve, që nga martesa deri tek tregtia kështu me radhë, po edhe madje edhe kodin penal, kodin civil kështu me radhë në përgjithësi. Kjo bën e sjell atë faktin më të pamohshëm që kjo është veçantia e Islamit. Për arsye, Islami nuk ka pas përplasje asnjëherë ndërmjet fesë dhe jetës. Asnjëherë nuk ka pasur përplasje ndërmjet fesë dhe organizimit të jetës, qoftë brenda familjes, qoftë jashtë familjes, madje edhe të jetës publike. Për arsye se përbëhet për të njëjtat objektive dhe synon të njëjtat, do të thotë, intenca dhe rrjedhimisht nuk ka se si, domethënë, përplaset. Ndoshta, nëse dikush nuk do të kishte kërshëri t'i qasë kësaj teme nëpërmjet librave të jurisprudencës islame, unë i preferoj që të lexoj biografinë të dërguarit të Allahut Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për të parë praninë e tij në çdo kapitull, për të parë praninë edhe diskursin edhe udhëzimin e tij në çdo kapitull. Se si e ka organizuar jetën në Medinë, se si do të thotë është qasur ta fjala bie për shemb moralit publik, se si është qasur pasurisë publike, se si e ka rregulluar fëmijësinë me të tjerë, se si popujt e tjerë kanë jetuar përmbrana sistemit të udhëhequr nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, po pastaj se si ka qenë përkushtimi i tyre për fisnikërimin e shpirtit, po pastaj si ka qenë, do të thotë, përpikmëria e tij në rregullat dhe kumtesat që kanë të bëjnë me familjen kështu. Kështu që a është kjo veçanti e Islamit? Po është. Argument më i madh për këtë është pikërisht, do thotë, kryengritjet dhe rebelimet e shoqënive kundrejt feve të tjera. Zakonisht njerëzit kur i qasën thellësisht një feje dhe ajo është koncentruar vetëm tek një segment, gjojmë që pas një periudhe ata rebelohen. Dhe për këtë arsye, do thotë, Herakliju e ka pyetur Abu Sufjanin, a del dikush? Pse nuk del askush prej Islamit pasi që hyn shpirtnisht për të? Një prej përgjigjeve ai vetë ka dhënë, sepse është ajo pjesa e përshpirtshmërisë. Mirë, po edhe arsyeja tjetër pse s'dalen, sepse nuk mund dalësh nga rregulli. Do të ke hyrë aty ku gjithçka është në rregull. Gjithçka është e plotësuar dhe gjithçka është në vendin e vet. Ndërkaq nëse fjala bie ftesa fes, është një ftesë që të bllokon, që të izolon, që të krijon, do thotë, një enklav të imagjinatës tënde, realisht do të vjen një moment i rebelimit. Dhe kjo nuk i ka ndodhur asnjëherë Islamit. Do historikisht. Akoma çdo kur që thellohet më shumë, vetë se bëhet vetën më mirë. Jo vetëm kaq, edhe bëhet fetar më i përkushtuar, po edhe bëhet një kontribues më i mirë jashtë adhurimit. Në kuptimin që ajo gjë që gjithherë që i shtohet devotshmëria ka nevojë për të qenë një kontribues edhe një antar i mirëfillt i shoqënisë, duke mos e parë fen si një ikje në një shpellë ose në një jetë eremitësh edhe asketizmisht që nuk do të duhet të kishte asnjë rol në shoqëni. Po, a mund të arsytojmë, po themi, në atë aspektin e përgjithshëm, ata cilët sot megjithatë kanë një lloj habije dhe çudie sepse për shembull hoxhallar po i trajtojnë edhe disa tema shumë për ta shumë të parëndësishme. Pyetje shumë të thjeshta, pyetje shumë personale, pyetje shumë të brendshme. A është i njëjti mentalitet sikur e atyre të cilët u çuditën me pejgamberin alayhis salam ose me shokët e tij ku thanë pa pejgamberi juaj po mëson edhe këtë, po mëson edhe këtë. Pikërisht ndoshta shkaku se ata nuk janë mësuar që të ballafaqohen me një besim i cili u rregullon të gjitha çështjet e jetës. A mund të jetë ky ndoshta edhe një lloj mendësie e njëjtë e të menduarit sikur atyre në kohën e pejgamberit sa e sikur atyre të cilët jetojnë sot në realisht habia kujt ka qenë atko? Ka qenë i tharëve të librit. Që kemi qenë ne para se të ishim muslimanë dhe kemi qenë i tharë të librit. Por që besoj që disa nga këto habitja dhe nga këto mungesa vlerash ne kemi trashëguar nga përkatësia jone më parshme, e cila në disa zona nuk është aq e hershme, në disa është më vëndshme kështu me radhë. Pastaj ka logjik të janë të arsyetuar deri në atë pikë sa tu jepet përgjigje, po jo t'u pohohet, do thotë, e drejtën. Në kuptimin që nëse fjala bie për shembull, ata çuditën se si ekziston një kombëtesë fetare për këtë asgjë diçka. Ne kishim bërë kërkesë tek ata që ata t'i kthehen fundamentit. Thotë nëse ne besojmë që kjo është feja është prej Zotit, kush do ta rregullon të më mirë jetën e krijesës së tij sa Zoti. Kështu që edhe çat detajin e largët, që po e mendon që nuk është temë fesë, pse mos ta kishte rregulluar Zoti. As më tepër që ekziston një pjesë e jetës së përditshmërisë që nuk është përcaktuar ndoshta me detaje, me po temat e mëdha janë përcaktuar, ose ato rregullat e përgjithshme janë përcaktuar, sepse kjo është, sikur që thotë Ibn Qayyim rahimahullah, thotë kjo është ajo që do duhet ta mendonim Zotin që është i mëshirshëm dhe mëshirues.
që do të ishte i mëshirshëm me mëshirë absolute, dhe të na mëshironte me mëshirë absolute, dhe të na linte neve të futuar, pa ligj, pa rregull, pa sistem, domthonë të pa adrese kështu më radh. Kështu që më besoj kanë të drejtë shkaku i shumë gjonave, mirë po, ndoshta nuk është e vështirë për ta kuptuar. Kur thash ai mund të arsytojmë, e kisha qëllimin ti kuptojmë në aspektin e asaj që e shfasin. E padyshim se kur një fej i ka përmendë, i ka detajzuar çështjet me të emta, nuk mund pastaj as të mendohet se i kalon pa serim çështjet e mëdha. Një nga deformimet që ka përcjell zakonisht njeriu i cili është larguar nga mësimet e fesë, ka qenë ose përqendrimi i tij komplet në aspektin e besimit, një lloj shpirtale, ose braktisja e saj komplet dhe koncentrimi dhe përqendrimi i tij në aspektin e jetës edhe të ngopjes së ambicieve të tij, qoftë për pasuri, qoftë për pushtet, qoftë për të pasur, për procedurë kështu me radhë. Islami e ka dhënë përgjigjen edhe në këtë dilemë ose në këtë keqkuptim ose në këtë deformim që njerëzit i ka përcjell, madje edhe ata të cilët kanë qenë fetar në aspektin e besimeve tjera. Ndoshta krahas tauhidit që e përmenda në fillim si treguesi më sfiduesi i vërtetësisë së Islamit mund të jetë si vlerë e dytë, shumë sfiduese është edhe natyrshmëria. Dhe feja e Allah subhanahu wa taala vjen gjithherë në përputhshmëri me natyrshmërinë. Dhe nëse feja do të kishte qenë vetëm një investim shpirtëror, nëse Islami do të kishte qenë vetëm një përpjekje për një lidhje përtej fizikës e kështu me radhë, i bie që do të bie ndesh me natyrshmërinë. I bie që nuk do ta rregullonte, do të thotë jetën. I bie që njerëzit do të ishin jashtë ligjeve të Allahut. Për shembull, ligjeve të Allahut subhanahu wa taala është që njeriu do të duhej të investon në këtë jetë, do të duhej të punon në këtë jetë, do të duhej të përpjekë në këtë jetë për të bërë një jetë normale sikur të krejt njerëzit. Dhe nëse feja është e vërtetë dhe e kërkuar dhe e detyrueshme, ndërkaq bie ndesh me funksionimin normal të jetës, atëherë i bie që nuk është e vërtetë. Islami e ka rregulluar dhe ka balancuar këtë çështje. Madje ne gjejmë fjalë Arabie sigurisht që është shënuar në evidencën profetike që dikush kishte ardhur, saktësisht 3 veta kishin ardhur tek familjarët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam për ta pyetur për përkushtimin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe është e natyrshme që dikush të vjen në shtëpinë e profetit, sigurisht që pyetjen më bazike do ta kishte bërë pikërisht për përkushtimin shpirtëror të tij sallallahu alaihi wasallam. Edhe pastaj marrin vesh se si ka qenë i përkushtuar në namaz, si ka qenë i përkushtuar në veprat e tjera. Dhe ata kujtojnë një fakt. Cili është ai fakt? Fakti që dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam është kaq shumë i përkushtuar, ndërkohë që janë falur mëkatet e së kaluara dhe të së ardhmes. Ku jemi ne? Ku jemi ne. Edhe pastaj nga ai motivim, nga ai entuziazmi i çastit, sigur besatohen që do të braktisim gjithçka të kësaj jete, nuk do të bëjmë një jetë normale sikur krejt njerëzit, vetëm që t'i përkushtojmë vetëm shpirtënorës. Edhe njëri prej tyre thotë, unë nuk do të bëj gjumë natën fare dhe do të falem gjithherë. Tjetri thotë nuk do të ha gjatë ditës, do të agjeroj për herë, edhe tjetri thotë do të t'i shmangem, do të thotë martesës. Edhe pastaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vjen në shtëpi edhe e merr vesh një gjë të tillë. Edhe pastaj del dhe ju flet njerëzve dhe nuk i randon këta veçmë as mirë, po i drejtohet masës dhe thotë dikush kishte deklaruar kësaj dhe kësaj, e pastaj ka thënë, unë jam më i përkushtuar ndaj Zotit, më i devotshëm ndaj Zotit, mirë po edhe bëj xhum, edhe falem. Edhe ha, edhe agjeroj, edhe do të thotë bëj një jetë normale, kom familje, kom do të thotë lidhje kurore kështu me radhë. Madje Allah azza wa jall ju ka drejtuar në mënyrë të drejtë për drejtë të dërguarit të tij dhe ti mos e harro hisën tënde të kësaj jete. Kuptimin që sa herë që ndoshta e ke një thellim shpirtëror, ndoshta edhe e relativizon fuqishëm jetën e kësaj bote, mirë po megjithatë nuk mund dalësh nga ligjet që Allahu azza wa jall i ka përcaktuar. Për arsye gjejmë hadithet e sikur që është ai qortimi për Abu Dardën, Abdullah ibn Amrin, që kanë qenë në një përkushtim shumë të madh, derisa janë kumtuar ato hadithe që ti ke një të drejtë që duhet ta realizosh në raport me familjen, në raport me jetën, në raport me gjumin, në raport me bashkëshortë, në raport me fëmijët e kështu. Madje është interesant që një prej urdhëresave shumë të qarta në Kur'an që është urdhëresa për namazin e xumës. E potencon më njëherë pas kryerjes së namazit dhe dilni në kërkim të asaj që është jetë, dilni në asaj që e keni pjesë të jetës, e keni pjesë të mirëgjetjes suaj në këtë jetë, do thotë angazhimin, punën, fitimin,
kështu më radhë. Unë besoj që është një mëdyshje keqe, jo e shëndosh, në të vërtetë është sytje djallëzore që njëri kur bëhet një fetar i mirë i bie që shkputet nga jeta. Dhe ndoshta edhe kjo ka të bëjë me atë modelin e transmetuar nga fetë e tjera. Atë modelin e murgërisë, atë modelin e izolimit, atë modelin e eremitëve që mbyllet diku dhe këtë e konsideron për kushtim ndaj Zotit. Këtë e konsideron të thotë devotshmëri. Sikur këto tjerat nuk përbëjnë fetari. Dhe ne padyshim gjithare kemi shembull më të mirë tek i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam. Madje është një veçori që i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam dallohet madje prej gjithë vëllezërve të tij profet. Ndoshta një profet ka qenë shumë trem, më pun ka qenë bashkëshort. Tjetri ka qenë ndoshta shumë i mendjendritur, po nuk ka pasur ballafaqim fjalavije me armiq të mëdhenj. Nuk ka veçanti që do duhej ta kishte njëri madh vetë se ka pasur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E që i biun besoj që ndoshta është shumë e thjeshtë njerëzit për ta gjetur përgjigjen e kësaj nëpërmjet studimit të jetës së dërguarit të Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në qoftë se Islami e ka ndalu madje të merret njeriu vetëm me fe, që tek e fundit për tek jemi krijuar, sigurisht ne kemi drejt kur ju themi njerëzve, po mos u merrni vetëm me dynja komplet. Do të merrni kapak edhe me do të merremi kapak edhe me fe. Po thuaj se kemi të kalu minutat, por po do edhe një çështje të fundit o nderuam. I përmendë disa prej adhurimeve, përmendë disa prej çështjeve të dunjas që njeriu i bën, qoftë krimin e familjes, qoftë punën, qoftë çka do të jetë. Islami ndoshta dallim prej të tjerëve, apo është edhe prej veçorive të Islamit se njeriu t'ia ka mundsu që të fitojë shpërblim, madje në secilën punë që e bën. Pra, a mund të aktivizoj njeriu jetën e tij, qëllimin e tij, shpërblimin e tij madje edhe kur sillet ndershëm, edhe kur sillet moralshëm, edhe kur brenda familjes së tij, edhe kur bën tregti, edhe kur pra që në fund të dalim me një rezultat i cili besoj që do të na largonte shumë edhe mërzinë, edhe depresionin, edhe ngarkesat e shumta që njerëzit i godasin për shkak të mungesës ndoshta të kësaj. Dikush punon ndoshta gjithë ditën, lodhet, raskapitet, mundohet, edhe në fund kthehet te shtëpia me një fitim minimal, e ka fituar ndershëm, pra nuk e ndin atë shijen e përjetimit të kënaqësisë së fitimit halal. Por Islami e ka rregulluar edhe këtë pjesë dhe ndoshta na shërben edhe si një lloj mesazhi i fundit se si të dalim fitimtar në shfrytëzimin e secilit moment të jetës tonë. Po realisht nëse mendojmë bujarinë e Allahut dhe do të thotë ato veçantitë e Zotit i cili sillet me robët me dashamirësi dhe me bujari, nuk do të duhej ta mendonim ndryshe Allahun. Ose si një bujar i cili shpërblen edhe për gjithçka. Dhe këtu kanë ardhur në hadithe që janë specifikuar mundësia e shpërblimeve në sajtë të njetit, në sajtë të qëllimit. Mirë po, krahas njetit, shpërblimi më i madh është bindja ndaj Allahut. Ti kur ke fituar Allah, sepse jo që e ke pasur vetëm atë rrugë, po në të vërtetë je renditur asaj për të fituar nga që ke dashur ta fitojsh kënaqësinë e Allahut dhe tërë kohën ke qenë adhurim. Po edhe do të thotë çdo gjë tjetër. Është një hadith ku i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e prositi ka prej sahabëve që i devotshëm te Allahu dhe sillemi me njerëz. Dhe dietarët teksa kanë komentuar këtë, thotë sikur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka dashur me dy fjalë t'ia thotë atij se rruga drejt Allahut është rrugë që i ka dy pjesë. Një pjesë që ka të bëjë vetëm me Allahun dhe një pjesë që ka të bëjë me të tjerët. Dhe realisht edhe kjo me të tjerët në të vërtetë synohet Allahu subhanahu wa taala. Dhe gjithë ato kapitujt, gjithë ato norma, gjithë ajo etike e madhe e Islamit nuk ka të bëjë thjesht për të krijuar njeriu utopik edhe njeriu ideal në mendjen e dikujt. Ka të bëjë për ta bërë njeriu ideal edhe të mirë në terren, në realitet. Dhe padyshim që adhurimi që i bëhet Allahu subhanahu wa taala do duhet ta fisnikronte shpirtin e tij, do duhet ta çelëronte shpirtin e tij dhe rrjedhimisht do të reflektonte pastaj edhe në këtë çështje. Unë besoj që nuk do duhet ndoshta vetëm motivi i shpërblimit, po megjithatë do duhet të ishte edhe motivi i natyrshmërisë dhe motivi i bindjes. Kuptimin që sado që ne bëjmë një atë dhe mendojmë që do të shpërblehemi për punën tonë, për angazhimin tonë, për kujdesin tonë kështu. Fundja, kjo është natyrshmëria, kështu jetohet. Dhe Zoti i Madh që ne ka kërkuar 5 kohë namazit dhe nuk na e ka lënë sikur se urdhresën e parë me 50. Pikërisht e ka lënë se kësaj ne mund edhe të punojmë, edhe të falemi.
Ne mund edhe tër vitin ta kemi, do thotë, përkushtimin, do thotë, mënyrën të ngrënit zakonshëm, mirë po një muj mund të agjerojmë, sepse kjo i përshtatet natyrshmërisë. Dhe rrjedhimisht, ne kur rrim tek natyrshmëria, rrim tek rregulli i Allahut. Dhe gjithherë njerëzit kur rrin tek rregulli i Allahut, janë të dashur të Allahut, janë të afërt të Allahut dhe të shpërblyer nga Allahu. Allahu shpërblet. Të falenderoj shumë. Se kënaqësi. Kënaqësi ime, Allah nderoft. Të dashur shikues, Islami fe e vetme pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Jo pretendim, por i argumentuar me argumente të shumta, me veçori të cilat në fund të fundit na tregojnë se Islami është fe e vetme e pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Çdo kush që jeton me të, do të jetojë ndershëm, dinjitetshëm, e në fund të tij do të dalë edhe fitimtar. Deri në takimin tjetër, Allahu xhalla shanu i pas në rahmetin e mëshirën e tij.